Kjo bimë ka habitur edhe mjekët, forcon kujtesën dhe trurin, ja si ta përdorni. Sipas studimeve të publikuara së fundmi, rozmarina besohet se përmirëson kujtesën. Një studim thotë se nxënësit të cilët punonin në një dhomë me aromën e rozmarinës në formën e vajit esencial arritën 5 deri në 7% rezultate më të mira. Mark Moss nga universiteti tha se gjetjet ishin në përputhje me testet mbi të rriturit. Ai tha se besimet tradicionale në lidhje me rozmarinën ishin të vërteta. Rozmarina besohet që në kohët e lashta se rrit nivelin e kujtesës dhe studentët e mbanin rozmarinën nëpër provime dhe falë këtij eksperimenti u tregua se rezultatet ishin vërtet fantastike. Nxënësit pësuan një rritje të kujtesës dhe një forcim të trurit dhe të përqendrimit.